Të nderuar shikues, në bisedën e këtij mëngjesi pa diskutim që do të mbetemi në zgjedhjen ose rikonfirmimin e kreut të ri të Partisë Demokratike, dhe në studio me mua janë bashkuar zoti mentor Kikije, mirëmëngjes dhe mirë se vini, dhe zoti Ben Andoni, mirëmëngjes, faleminderit që jeni këtu. Para se të nisim diskutimin e sotëm, preferoj të dëgjojmë edhe ish-kryeministrin Seli Berisha, i cili natyrisht ka reaguar ditën e djeshme pasi votoi për kryetarin e ardhshëm të Partisë Demokratike. Ai ka shprehur bindjen se demokratët nuk do të dalin më të përçarë nga kjo betejë. E ndjekim dhe rikthehemi në studio. Pasi kam shprehur qëndrimin tim për parakohësinë e saj, besoj se kjo nuk do të nxjerrë më të ndarë, por përkundazi do ta nxjerrë të bashkuar. Kandidatët kanë shprehur pikpamjet e tyre, çka është krejtësisht normale, por kandidatët janë zotuar që do të vazhdojnë pavarësisht nga rezultati, për pjekjet e tyre, për Partinë Demokratike dhe vendin. Kishe dilema të këtëra votimit? Tani ti, jo që donë të nëzjerish sekretet, po sekretet e sekreteve. E gjetet i këtë. Zdi Berisha, i qëndroni deklaratës tua, e se nuk e përjashtoni një rikëthim në kryet Partisë Demokratike? Unë jam konsistent deklaratët e mija. Edhe ish kryeministri e ish kreu i Partisë Demokratike, i cili votoi ditën e ndjeshme dhe këta mesazhet ishin të tij disi të koduara. Megjithatë, zoti Kikija, zoti Andoni, e keni ndjekur besoj me kuriozitet, ishte një rezultat befasues, bindës apo garë formale? Mbi 80% e votave në adresë të rikonfirmimit zotit Basha. Zoti Andoni? Me atë nxitim i cili u zhvilluar procesi, patjetër kuptoi që diçka nuk qëndronte dhe pak a shumë të gjitha ata të cilët kanë analizuar zhvillimet në Partinë Demokratike, shkonin në projeksionin e zotit Basha, që do ishte kryetar, gara pothuajse ka qenë formale, dhe mbi të gjitha shikoj personalisht që në momentin që flasim për Partinë Demokratike, nuk janë shpërndar rreth e zeza, për mos të thënë që janë shtuar shumë më tepër. Këtë shton edhe të paktën deklaratat që kuptohet, nuk kanë në një bazë shumë të madhe për rikthimin e zotit Berisha, por që vështirësojnë shumë atë variablin për gjykuar për të ardhmen e Partisë Demokratike. Shqetësues është dhe realisht ka rrëzuar një nga kauzat më të mëdha të ditëve të fundit të Partisë Demokratike dhe sidomos atë e cila lidhet me zgjedhjet e fundit për masakrën elektorale, për shkak sepse prononcimi i kryetarit këshillit kombëtar, zotit Nishani, që unë besoj qoftë për staturën, qoftë për atë që përfaqëson tek Partia Demokratike, flet për një maskarat tek Partia Demokratike, jo vetëm ka hedhuri e dyshimi, por ka treguar realisht që ne të gjithë shqiptarët, duke përfshirë dhe Partinë Demokratike që ka 12 vjet, më fal, 8 vjet që akuzon vazhdimisht për zgjedhjet, pas kemi shumë problem për të bërë zgjedhje të lira. Do të rikthehemi edhe kësaj pjese, duke sikur kemi të njëjtat akuza si për majorancën. Zoti Kikija, edhe për ju nuk ishte befasi garë formale, apo ky është rezultati që zoti Basha e meritonte dhe e mori? Garën zota quaj formale, pasi formale është kur një nga kandidatët preferon që të futet në atë garë thjesht për të legjitimuar garën. Të paktën nga sa kam ndjekur, asnjëri prej tyre nuk ka qenë figurant për të plotësuar numrin. Nuk kisha dyshime në fitoren e zotit Basha për disa arsye. Cilat janë arsye? Derisa kishte një val pakënaqësie dhe zemërimi. Zgjedhjet u porafruan pikërisht për shkak të saj. Kishte një grup përpodon që kishte figura të rëndësishme. Zgjedhjet dhe rezultatet humbura. Atëherë, pse nuk kishte arsye të besonim se mund të humbte zoti Basha? Zoti Basha ishte kryetar në detyrë dhe e gjithë infrastruktura e partisë, drejtuesit lokal, deg, nëndeg, që janë gjithë personat të cilët ishin zgjedhur apo emëruar në ato detyra ekzekutive partiake në kohën kur partinë drejtonte zoti Basha, pra me pak fjalë ishin njerëz që mbështesin atë personalisht. Që do të thotë se ishin në shërbim të tij domosdoshmërisht. Absolutisht, kështu funksionon politika dhe jo vetëm. Kishte shumë pak kohë
për të zhvilluar një proces të drejtë, më saktë të gjërë, shoshitës, të thellë. Kandidatët ishin në mes dy zjarresh, ata duhej edhe të pranonin deri diku që zgjedhjet 25 prillit ishin vjedhur, ishin bler, por duhet të hidhnin poshtë edhe iden fikse që zgjedhjet totalisht u votën dhe u blen. Kjo krijoi dhe një lloj dileme apo dyshimi tek antarët e Partisë Demokratike. Pra ata duhet pranonin që zgjedhjet janë vjedhur për të qenë në rregull me gjithë klimën që sundon në Partinë Demokratike, por nuk pranonin që kjo ishte diktuesi rezultati, sepse në këtë mënyrë do delegjitimonin kauzën e tyre për të rrëzuar Bashën. Pra ishte një situatë pa qartë, sepse sipas mendimit tim do duhej që Partia Demokratike të futej në zgjedhje pasi të kishte bërë një analizë të plotë dhe njerëzit të shkonin në bazë dhe të kishin të qartë idenë përse u humbën zgjedhjet. Pra ju besoni se një faktor është edhe elementi kohë, nëse do të bëjnë në një moment të dytë ose kur ishte parashikuar bëhet zgjedhja kryetare, mund të ishte rezultat tjetër? Absolutisht do ishte rezultat tjetër. Por si thuash, njerëzit që aspiruan zëvendësimin e Bashës në krye të Partisë Demokratike ishin vetë, edhe pse e akuzuan Bashën që shpalli zgjedhje, shumë shpejt ishin ata që të nesërmen e daljes e rezultatit nxituan zgjedhjet e brendshme. Nxituan të bëjnë zgjedhjet e brendshme duke rrezikuar që Partia Demokratike ndërsa këtej luftonte në KQZ për të verifikuar rezultatet që janë ndryshme, luftonte në prokurori për të kallëzuar penalisht zgjedhjet. Këtej do duhet përballej edhe me një luftë të brendshme. Dhe Basha zgjodhi që të shpallë zgjedhjet sa më shpejt që të përmbyllen në këtë mënyrë që për mua nuk është përmbyllja më e mirë dhe ajo e duhura. Sot Andoni, ju më jepni të drejtë që për situacionin ku ishte vendosur zoti Basha pas rezultatit të kryer zgjedhjeve, un ose kushdo mund ta vinte në diskutim nëse zoti Basha me tre rival të fuqishëm përball edhe mund ta humbte këtë garë. Pra, nuk mund të konsiderohej krejtësisht jo e befasishme ose e mirë konfirmuar. Po, është e pamundur që të kesh tre kandidat potencial, sepse edhe në partitë të cilat kanë kanone demokratike të mira, që kanë histori politike të madhe, historia janë politike demokratike, për hirë të vërtetës është ende e re. Janë vetëm 30 vjetë, kuptohet, nuk janë pak për të bërë një zhvillim, por nuk mund të thuash për tre kandidat potencial. Të mjafton të dëgjoje deklaratën e Zotit Kadili që thoshtë ashtu si nis, unis, ashtu dhe përfundoj, të shikoje gjuhën e trupit, kuptoje që ata ishin futur formalisht, edhe për diçka tjetër që duhet të them. Zonjën Harxhi e përfaqësonte dhe pas shpatullës saj ishte një grup potencial i Partisë Demokratike, grupimi për PD-n. Janë ideologikisht, teorikisht, më të mirë se kushdo tjetër ke Partia Demokratike. Ata vetëm në momentin e shpalljes së zonjës Harxhi ishin prezent me disa deklarata pak më vonë, dhe mentori mund ta shpjegoj shumë më mirë, ata ka qenë inexistent. Kjo tregon, ata ishin dorëzuar shumë kohë para procesit. Ndërkohë që fitoria e Zotit Basha është fitori që është arritur në vitin 2018. Mentori e shpjegoj shumë mirë pjesën e analizës, po unë të them që Partia Demokratike nuk ka për të bërë analizë. Në humbjet e vitit 2017, mori një vit e ca përpjekja për ndryshimin e statutit partisë dhe Basha fitoi grupimi Bashës në sensin që statuti ndryshon thjesht me kodin etik dhe moral, për shkak njëri që humb është në dorën e tij, jep dorë heqjen apo jo, sesa grupimi tjetër që përfaqësohet nga Zoti Imami që sensi ai që humbet ai largohet, që do të thotë në vend të merreshin me gjëra thelpsore, analizën që duhet ta kishin bërë për një vit 2017-2018, po them, nuk u morë, madje deri vonë Partia Demokratike nuk ka pas krer të seksioneve. Zoti Kia propozon se thotë çfarë duhet kishte ndodhur në parim, por në fakt kjo është ajo që ndodh në selit e partive tonë. Partia Demokratike realisht me Zotin Basha nuk ka sens për të ndryshuar në mënyrë thelbësore, sepse Zoti Basha tani me sa duket e ka marrë Partinë Demokratike, ka marrë pengë. Dhe unë personalisht parashikoj dhe diçka që Zoti Basha duhet njeriu i parë që do e lëshoj shumë shpejt Zotin Berisha. Mjafton të mbaroj ky proces i zgjedhor dhe ju keni për ta parë. Zoti Berisha do anatemohet më njëherë nga Zoti Basha. Do t'i kthehemi edhe epizodit Berisha, po Zoti Kikia,
Zotja Ndoni flet për kandidatë që u futën të dorëzuar në këtë garë. Megjithatë, duke parë shëndrimet e tyre të forta, a mund t'i binin kaq fort partisë dhe kryetarit aktual disa kandidatura që janë formalisht në garë për Ballti e që ndoshta do të vazhdojnë të qëndrojnë qendrestar dhe rezistent Partinë Demokratike edhe pas rikonfirmimit zotit Basha. Pra, a mund t'i ishte formale kur ishte aq e fort në dukje? Unë kam ndjekur gjatë gjithë fushatës së tre kandidatët. Edhe një herë dua të shpreh qëndrimin apo mendimin tim që ata nuk ishin aty, le të themi, për të bërë gjasme, ishin realisht në një garë, pavarësisht se sa të vetëdijshëm mund të kenë qenë për fundin e garës. Kjo është një tjetër gjë. Unë mendoj që ata, edhe pse aspironin fitoren, ndoshta përveç zotit Shehe që kishte një lloj entuziazmi dhe euforie në rritje, do shta edhe për shkak të rezultatit që morën në Tiranë, të tjerët kishin platforma më të mira, por ishin më realist në atë çfarë për fundin e kësaj gare. Pra, treshja që ishte përballë Bashës, Shehaj nuk kishte një platformë, por thjesht kishte euforinë. Zoti Kadilli kishte një platformë shumë të mirë, por nuk kishte, si të thuash, atë entuziazmin apo pritshmërinë në strukturat. Duket sikur ishte i ndërgjeshëm, pavarësisht se presupozonte se mund të ishte fituesi. Ndodhi diçka. Partia Demokratike u fut në një garë dhe befas tre kandidatët mbin brenda një dite. Në politikë nuk mund të katapultohesh në këtë mënyrë, pra nuk mund të parafabrikohesh dhe të ngjitesh një objekti. Në politikë liderët rriten hap pas hapi, vit pas viti, formsohen brenda kësaj partie demokratike, duke qenë të ngjizur me logon, të ngjizur me ideologjinë, të ngjizur me shumë kujt kur u parafrua data e zgjedhjeve ishte a ka partie demokratike lider të rritur, siç po më thoni ju, dhe të formsuar, pikrisht, dhe a ka kundër kandidatura të mirëfillta për zotin Basha? Ky lloj lideri dhe ky lloj kandidati rival mungonte sepse gjatë gjithë kësaj kohe asnjëri nuk ishte artikuluar në këtë lloj pritshmërie që njerëzit në një farë mënyrë në konsciencën e tyre ta drejtonin gishtin, thotë ky mund të jetë pasuesi i kryetarit. Por zotin Basha. Absolutisht po. Un po them edhe një herë, platforma zotit Kadilli ishte shumë e mirë, por deri ditën sa ai që ai të shpallte kandidaturën, askush nuk mund të vinte bas që ky mund të jetë një nga kandidatët. Ajo që ndodhi në të gjithë procesin e Partisë Demokratike, un vlerësoj shumë si të rëndësishëm deklaratën e zotit Nishani që flet për një maskaradë në zgjedhjet brenda PD-s, për manipulime, për pengmarrje etj. Unë shikoj sikur kemi të bëjmë një tentativë për të bërë demokraci. Në politikën shqiptare nuk ka traditë demokracie. S'ka traditë demokracie brenda partive, ku gjithmonë kryetarët janë zgjedhur ose përmes forcës ose përmes manipulimeve, e kanë marrë, e kanë sunduar partinë dhe kanë lënë trashëgimtarët e tyre dhe kjo ishte një përpjekje për të bërë demokraci. Zotë Kikia, kur thoni përpjekje, tratativa është formalitet për të hequr përgjegjësinë dhe për të bërë detyrën, apo realisht për të çuar të procesin? Unë do dua ta konsideroj një përpjekje serioze për të bërë demokraci, dhe me sa duket mungesa e traditës të demokracisë së brendshme nuk çoi atje ku duhet një proces. Dhe unë druaj seriozisht që ka qenë një proces realisht demokratik. Paktën ne kemi parë atë që ka ndodhur me hartimin e listave, me menaxhimin e procesit, por kemi parë atë që ndodhi së jashtmi, dhe ajo që ndodhi së jashtmi nuk ishte një demokraci e vërtetë. Ne nuk bëjmë dot demokraci brenda një partie, të paktën deri në këto kushte. Dy parti janë sunduar. Partia Socialiste kishte një kongres ku thjesht u bë një festë, gjithë duartarkisin dhe festonin dhe këndonin dhe qeshnin, dhe kjo është kongres ku nuk pati asnjë proces zgjedhor. Këtej nga ana tjetër kemi një proces që u reklamua si një gjë demokratike. Por fakti që njerëzit që kanë qenë pjesë e saj e denoncojnë në këtë mënyrë, unë mendoj që është një përpjekje e dështuar për të instaluar demokracinë reale brenda një partie politike, e cila për fat keq eksporton më pas demokracinë edhe në proceset e tjera zgjedhore. Dhe fakti që ne bëjmë demokraci reale në garën e madhe politike
buron nga fakti që vetë brenda partive ne s'kemi demokraci reale. Tratativ për të bërë demokraci edhe një misioni dështuar, tha zoti Kikia. Zoti Andoni ndaj duat sjell në vëmendje deklaratat që vinë e para nga zotin Ishani, të cilën patëm mundësi ta ndiqim, por edhe nga zonja Harxhi, shumë e fortë ndërkohë që procesi po vjonte. Në fakt unë ngrita një paralele pikërisht me qëndrimet dhe kritikat që kishin dikur opozita demokratët në adresë të majorancës socialiste për zgjedhjet. Ishin po të njëjtat akuza thuajse identike. Fotografimi votës, votim familjar, votë e antarësie dëmtuar, lista dëmtuara, pra ne kemi të njëjtat probleme si brenda partive ashtu Pashmira. Edhe në zgjedhjet përgjithshme. Si zgjidhen da ishte kjo një tratativ apo ishte një hap që mund t'japi kontribut? Shikoni, kjo është narrativ politike, në sensin që me këtë që do flasësh, këtë që do paraqesësh, mënyrën si do veprosh, të gjitha këto përbëjnë narrativa, e nuk mund të ndryshoj brenda një dite. Por procesi ishte demokratik, thjesht qëndësia e katër njerëzve. Por megjithëse ndaj me mentorin për këtë, njëri thot formale, tjetri jo, është një stat demokratik. Tani tradita krijohet me disa state dhe disa precedent. Ky është një precedent. Dhe precedenti pyeta, është një lloj kontributi ky hap, sa do i dështuar mund na rezultojë sot. Parti dhe parti e vogël, po partitë e vogla kanë nuk ekzistojnë, janë parti kryetar. Të gjitha mund të kenë elemente të cilat ndihmojnë për demokracinë. Përpjekja është sa këto ndryshojnë narrativën demokratike shqiptare. Për fat keq, dhe këto zgjedhje nuk e ndryshuan këtë narrativ. Do më thënë, kemi prapë vjedhin, nuk ka demokraci, etjera. Nëse si jeni dakord se dhimbja më e madhe është që dëgjojmë po të njëjtat akuza në të dyja stadet e zgjedhjeve. Vetëm që, përballë një realiteti të tillë në partinë demokratike, ka ardhur koha që të racionojmë, energjisojmë fuqin për të prodhuar politikë të mirë, që do të thotë të tre këta kandidat, zoti Sheaj ka pasur përparësi në rrjetet sociale, akoma nuk artikulon mirë, por aman, është një figurë besueshme për shkak sepse çdo gjë ai arrin e materializon. Do shtë edhe për faktin se është një figurë pasër, nëse si referohemi të kaluarës politike. Dhe gjithçka ai duket që e bën me forcën e logjikës, dhe fuqinë e vullnetit. Ndërkohë që kandidatët e tjerë kanë segmentet të cilat kanë luati. Zoti ka dille e njef në mënyrë të përsosur Partinë Demokratike. Më mirë se Zoti Basha. Një plus i madhë për Zotin ka dille ndoshta në tartë. Absolutisht. Por, unë nuk arritat kuptoja, për shumë, të dy, Zoti ka dille me Zonjën Harxhi, sepse duke që Zoti Shehej ishte një hap për para për fuqinë e ti, për shkak të rjedeve sociale dhe mekanizmat që i përdori, mund të bashkoheshin bashk, sepse kam një sens për liderin që ju thoni që duhet të ngrihet brenda një partie. Të bashkoheshin do të thoshte që mes së dyve të ishte një kandidaturë. Absolutisht. Për sa kohë ekziston një kryetar në parti, qoftë në partitë më të mira me kanone demokratike shumë përparuar, për shkak siç janë familjet e të djathtës në Europë dhe që Partia Demokratike nuk po përfiton fare prej përvojës atyre. Është shumë e vështirë që ti të ngresh një figurë alternative. Fati i madh është që atje funksionon mekanizmi i statutit, që do të thotë, në momentin që ti humbet, ti largohesh. Që ishte edhe propozimi i Zotit Sheaj, jo vetëm, në fakt. Propozimi i Zotit Sheaj, dhe kjo i jep mundësi garës së tretë. Në qoftë se nuk do ishte Zoti Basha, realisht gara do ishte e vërtetë, do ishte e madhe, sepse të tre do kishin platforma më të thelluara dhe do kishin kohë. Dhe të tërkoni realisht se kush ishte Partia Demokratike në përmjet imazheve tyre. Po të shikoje me kujtes, as kush nga ta të tre, me gjithë se artikuloj shumë mirë, me avantajet e se cilit që u thash, as kush nuk fliste si kryetar i ardhshëm partije. Madje edhe Zoti Basha vetë për balë Zoti Trama, thoshte gjithkohë unë do jem kryeministër, por nuk sidhesh si kryeministër, nuk ta jepte besimin e kryeministër. Dhe potenciale në hije. Para se të kalojmë te narrativa dhe ndryshimi i saj dhe ardhmja e Partisë Demokratike, duat ju pyes për këta, kandidat rival Zotit Basha në këtë garë. Ku është një pozicionimin e tyre pas këti momenti? Kam dëgjuar Zotin Kadilli, i cili ka thënë si do të vazhdoj të rezistoj dhe në fund brënda kse se lije. Po të tjerët? Paktën dy kandidat, Zotin Kadilli dhe Zotin Sheaj, unë kam patur rasin t'i pyesa dhe balë për balë se çfarë do bëjnë të hënën, pasi të jetë mësuar rezultati dhe kanë pohuar që do vazhdojnë të jenë në Partinë Demokratike, vazhdojnë të japin kontributin e tyre, pa ju përgjigjur nëse do ketë
ftesa nga zoti Basha për të marrë pozicione ekzekutive në strukturat e partisë, por do të vazhdojnë të punojnë për përmbushjen e platformave të tyre. Zoti Kikia, ky është vullneti i tyre. Megjithatë, a është e lehtë mbijetesa do pyesja unë? Tani se çfarë do ndodhi do varet nga të dy palët. E para se si do sillet Basha pra fituesi me humsin, do ta konsideroj atë si armikun e brendshëm që deri dje donte t'i bënte gropën, t'i merrte fronin, t'i merrte karrikën e kështu me radhë. Ne e njohim politikën dhe subjektet shqiptare. Absolutisht, un pak më parë thashë që ishte një test që për mua nuk kaloi me sukses, por gjithsesi është hapi i parë sepse edhe në shkencë për të arritur tek zbulimi përfundimtar do duhet të bëhen disa eksperimente dhe shumica eksperimenteve do dështojnë. Gjithsesi ky ishte një hapi i parë që do shërbej sigurt themeli për një proces më të mirë herën tjetër. Për të vijuar me logjikën e të nesërme së Partisë Demokratike, unë shpresoj që së paku kandidatët dhe grupet që e mbështesnin të mos shndrohen në fraksione opozitare brenda opozitës për të shkuar automatikisht tek ai procesi reaksionit bërthamor që ne jemi mësuar të shikojmë në politikën shqiptare kur të pakënaqurit shkputen, marrin ca me vete, krijojnë ca partiza, tentojnë të futen në tregun politik, pastaj dështojnë ndërkthehen prapë në shumë rrugë. Ka një grumi dhe një rrezik potencial për të ndodhur kjo përçarje ose ndarje. Dëgjova zotin Nishanin që flet për një projekt për të shkatruar Partinë Demokratike dhe pengmarrje, po të njëjtat akuza zonja Harxhi. Pra kush e ka këtë projekt? Po flitet për zotin Basha në bashkëpunim me kryeministrin. Çfarë? Kush? Akuzat pas ditës së djeshme, lajmi që fitoi zoti Basha nuk është më lajmi ishte sot akuzat e bëra nga zoti Nishani, i cili është një figurë e rëndësishme në Partinë Demokratike, që foli për projekt për shkatrimin e PD-s, për pengmarrjet, akuza që adresohen drejt për drejt zotit Basha, dhe nëse është shkuar deri këtu, unë shikoj që ka një thyerje që është gati e pamundur të bashkohet dhe të ngjitet më përderisa aty ka një grup njerëzish të paktën Nishani dhe i cili besoj se do të jetë vetëm në këtë arsyetim duke qenë edhe Harxhi pasti që mendojnë që zoti Basha është pikëmarrës i Partisë Demokratike, që mendojnë që ai ka një projekt për ta shkatëruar dhe ky projekt padyshim që intereson vetëm rivalëve politik që janë Partia Socialiste. Unë mendoj që kemi të bëjmë me një lajm apo parathënie të një çarje që mund të vijë duke u thelluar dhe mund të çojë në formimin e një strukture tjetër politike në që mund të përfshi edhe ato partizat e lindura para zgjedhjeve që dështuan në projektet e tyre. Paralajmërimi mund të jetë një bifurkacion tjetër i dalë nga selia e PD. Zoti Andoni, çfarë ndodh me grupin anti-Basha nga sot e tutje dhe çfarë ndodh me zotin Basha, Bashën e së nesërmes në PD? Besoj që nuk do ndodhi që e madhe. Nuk do ndodhi që e madhe sepse me çfarë shikoj dhe personalisht nuk më pëlqen sensi, do të kthem pak te grupimi për Partinë Demokratike, që të kritikosh dhe në disa rastet tana të mosh një forcë politike dhe të shfrytëzosh infrastrukturën e saj. Në qoftë se do të komportosh, në qoftë se do të përçosh idetë e tua, duhet ta krijosh një formacion tjetër që formatohet sipas idealit që ti do të bësh një parti politike. Ndërkohë që të marrësh gati një formacion që vepron sipas kanoneve të zotit Basha, atëherë kjo është e pamundur. Çfarë do ndodhin ditët në vazhdim? Realisht, në qoftë se zoti ka dielli me zotin Sheaj, presim prapë mesazhe nga zoti Basha. Unë quaj që ka një problem shumë të madh me këto zgjedhje, që edhe diskursi i kandidatëve ka qenë falc. Kuptohet problem që vetëm me zgjedhjet apo problem me të ardhmen në Partisë Demokratike, edhe pse ju nuk shpresoni se narrativa në tërësi mund të ndryshojë. Shikoj, të gjitha këto çojnë tek ajo që Partia Demokratike do përfaqësoj. Çfarë shikoj realisht është që Partia Demokratike gjithmonë më shumë nuk është djathtas, është në qendër për mos shkuar pak majtas. E problemi më i madh është i njerëzve të cilët do ideojnë Partinë Demokratike ose një formacion të ri të djathtë, do jetë për treguar bërthamën e të djathtës së të ardhmes dhe për këtë kjo forca për PD-n teorikisht dhe ideologikisht janë shumë të qartë. Një parti që të respektoj familjen, familja që ne ka marrë goditje shumë të mëdha, të respektoj pronën si ka dhënë dërmën në Partia Demokratike, të respektoj iniciativën private,
që Partia Demokratike është jashtëzakonisht konfuze. Dhe kjo është përpjekja e re. Tani të kërkosh të riparosh një parti e cila është e goditur, është e vrarë, për mendimin tim është gati një misioni pa mundur. Ose të riparosh me të njëjtat instrumente dhe të njëjtat njerëz. Edhe diçka. Kjo narrativ po shkon drejt rënjes. Partia Lëvizja Socialiste për Integrim është e para e cila po mori dërmën. Unë besoj në këtë grad po shkon dhe Partia Demokratike. Nuk është e largët dita dhe për Partinë Socialiste. Ai shkëlqimi bosht i Kongresit, kur Shqipëria ka problematika shumë të mëdha dhe ajo hapësirë shumë e madhe e gjërave që parashtron Zoti Rama me ekzistencën reale të përditshmërisë së njerëzve shumë e largë. Atëherë do të kemi një politikë në tërësi të mbetur pa fije shkëlqimi. Po, por të tilla situata pjellin ndryshime. Dhe unë besoj që ndryshimi, mos harroni, janë 52% e shqiptarëve që nuk kanë votuar dhe kjo është pjesë thelbësore, pjesë që mendon dhe pjesë që në një farë mënyre do të bëjë ndryshim. Në zgjedhjet e kaluara ishin 47.8% dhe diçka e tillë më përpara. Shqiptarët nuk përfaqësohen në masë nga politika që është aktualisht. Kjo është pjesë që do ta ridiskutojmë, po ma quani shumë të rëndësishëm. Zoti Kikia, për sekondat e fundit lësh fragmentin Berisha. Roli i ti edhe ardhmja e Partisë Demokratike referuar vendimeve që ai do të marri, nuk e di se pse vendosi ose pse lëshoi një xhic pa kor para zgjedhjeve, kur nuk përjashtoi rikthimin e tij në kryet PD-s. Pse bëri dhe pse në këtë moment? Ka përfunduar në të gjitha drejtimet. Ka përfunduar në anën fizike, ka përfunduar me vendimin për ta shpallur nga shtetet, nga departamenti i shtetit non grata në Shtetet e Bashkuara. Berisha bëri një përpjekje thjesht për të thënë që unë jam këtu për të mobilizuar mbështetësit e ti në Partinë Demokratike që të mbështesnin Zotin Basha, pasi dihet që Zoti Basha është një kandidaturë e mbështetur për Zotin Berisha. Nuk ka asnjë shans që Berisha të kthehet mbrapsht. Gjëja që do duhet ndodhte në Partinë Demokratike dhe apo duhet ndodh është pikërisht krijimi i Partisë Demokratike post Berisha. Partia Demokratike nuk mund të vazhdoj të jetoj më si që ka qenë. Si motrat e saj në Europën lindore që lindën nga revolucionet antikomuniste, ose u transformuan, ose pushuan se ekzistuari, sepse përmbushën e misionin. Misioni antikomunist në Shqipëri është përmbushur. Teza e luftës kundër komunizmit nuk ka më sens në Shqipëri. Është lindur një gjeneratë e re nga 90-të aktej që se din çfarë ka qenë komunizmi. Sot do duhej në Partinë Demokratike të vinte një strateg që të krijonte mbi atë material inert që ka prodhuar PD-ja dhe Berisha me të gjithë shtresat mbështetëse, të ngrinte një ngrehin të re partie. Me sa duket, në vend që të punohej për të ngritur një ngrehin të re, aty po luftojnë kush të marri sa më shumë qereste nga godina e vjetër. Ngrehin e vjetër. Në pak sekonda, zoti Andoni, nëse e shihni kësaj, më thatë se Basha do të jetë i pari që do ta lëshojë Berishën. Pse? Po sepse i duhet për të ardhmen e tij. Zoti Basha është shumë pragmatist për të ardhmen, me çfarë kam parë është njëri që kalon shpejt në regjistra të ndryshëm dhe ka një lloj mosmirnjoje që i është lexuar gjatë pjesës politike. Ndërkohë që zoti Berisha nuk ka më forcë e para prej moshës, e dyta prej gjës të cilën artikulon dhe e treta ka të përballjen shumë të vështirë që unë besoj që në të ardhmen do ketë dhe qasje penale. E mund ta dëmtoj. Unë ju falenderoj që ishit këtu mëngjes në sot. Faleminderit.